Po, përpara kur kemi dash të futem, se normal që kemi pas vetëm studiot në për radio-televizionet, do të thënë në radio që kanë qenë profesionale dhe private nuk vonë kanë dalë. Dhe derisa ti ke mri për ty në atë studi, është dash me kalu nëpërmjet një komisioni që ka qenë një udhëheqës artistik, udhëheqës i orkestrës. Pastaj unë që vi prej Shkupit është dash tekstin ta dorëzojmë sepse televizionin e ka udhëheq Maqedona si gjithmonë dhe është dash bile edhe tekstin ta përkthejmë në gjuhën maqedone që të dihet qa po futet në shiritat e radios edhe incizimit. Ka pas disa kritere shumë të mira dhe unë mendoj që ka qenë shumë ma mirë se sot që kujt i kujtohet del në skenë dhe për brenda natës bëhet edhe viral edhe normal që pastaj neve këngëtarëve të mirë s'po munde njerëzit me na i zonë hapin që vazhdojmë. Me i dallu tani. Është shumë e vërtet. Disa sot po japin më shumë, pra e ke pa disa që realisht e kanë prish tregun. Mos flas vetëm në fushën e muzikës, në gjitha llojet e fushave është prishur tregu. Edhe të gazetarisë, edhe të moderimit, edhe në gjitha aspektet të prish. Mirë po, nuk thot sonde e publikojmë këngën, po sonde publikojmë klipin. Pra jep më shumë rëndësi klipit, se qa ka me tregu aty, se sa këngës që ka me këndu aty. Edhe është ma let me bu këngë sot me autotune, me teknologji që kanë dalë. Tashi po, kjo e fundit ma është